Mirë se vini në kanalin Horoskopi Nesër. Këtu është horoskopi për ju nga e martë 11 mars 2025. Dashi. Për projektet që keni në mendje, nuk ka burime të duhura ose nuk doni të bisedoni me njerëz që vetëm ju bëjnë të humbni kohë. Situata e pasigurt në dashuri, mos interesimi juaj gabohet për snobizmin, mendimet e dyta për një bashkëjetesë. Demi. Situata e dashurisë mund të habis, çifte e forta dhe të motivuara arrin të bëjnë plane gjatë javëve të ardhshme. Ju do të arrihet nga një pjesë shumë e veçantë e informacionit. Koha për të zhvilluar projekte të reja. Binjakët. Edhe me disa pengesa, ju pret një ditë e qetë. Kini kujdes të mos e teproni sot. Gaforia. Sot mund të përballoni gjithçka. Është e mundur të merrni një konfirmim të bukur. Disa parashtesë për punëtorët e vetë punësuar. Luani. Sharmi dhe imagjinata do të karakterizojnë marrëdhëniet tuaja ndërpersonale. Përgjigjja e biznesit do të vijë së shpejti. Virgjëresha. Kaloni një ditë të mbar, ju jeni shumë të propozuar ndaj botës. Në dashuri, risi, ose rikuperim ose kthim prapa. Peshorja. Duhet të çliroheni nga detyrimet dhe kufizimet që gjithashtu kufizojnë jetën tuaj profesionale. Çështjet ligjore që do të zgjidhen. Akrepi. Ne duhet të kërkojmë mundësi që mund të vinë nga mjediset e largëta dhe gjithashtu të favorizojmë ata që ushtrojnë një profesion të pavarur. Kush është vetëm tani për tani duhet të luajë në mbrojtje. Shigjetari. Një kërkesë për ndihmë do të vijë nga një antar i familjes ose një mik. Mos dramatizoni një ngjarje të papritur. Përgjegjësitë e reja peshojnë, keni dashur biçikletën tani duhet të pedaloni. Briqapi. Dashuria në mëshirën e ngjarjeve, edhe çifte më të forta e gjetën veten duke argumentuar për arsye që lidhen me shtëpinë, probleme që janë krejtësisht kalimtare. Mos lejoni që pasiguria ose droji të shkatërrojë gjithçka në situata të caktuara. Ujori. Në dashuri keni tendencë të zmadhoheni. Jeni në mosmarrëveshje me njerëz, punën e të cilëve nuk e miratoni, nëse ka pasur një mbyllje të punës dhe ju duhet të vazhdoni me projekte të reja, mos u shqetësoni nëse gjithçka është e heshtur tani për tani. Peshqit. Mos u mbingarkoni nga shqetësimet. Dobësi por edhe paftësi për të mbajtur qetësinë pikërisht në këtë ditë. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet. Shihemi nesër.